Tregohet se në spital qëndronte i shtrirë një njeri i moshuar dhe i pa lëvizshëm. Çdo ditë atë e vizitonte një djalosh i ri. Ulej afër tij, e ushqente, e pastronte, e shëtiste në kopshtin e spitalit, e pastaj e ndihmonte sërish të shtrihej dhe shkonte vetëm atë herë kur plakut më nuk i duhej asgjë. Një ditë gjatë kontrollit të përditshëm, infermierja e pyet plakun: "Mashallah, a është ky djali juaj?" Ai e shikoi dhe tha në vete: "Sikur të ishte një nga bijtë e mi." E pastaj tha: "Jo, jo, nuk është djali im. Ky është një jetim nga lagja në të cilin jetonim dikur." Një ditë e pash se si qante pran derës së xhamisë, kur babai i tij vdiq. Unë e mora, e ngushëllova dhe i bleva atij një karamele. Që atëherë nuk është larguar nga unë. Nuk ka kaluar asnjë ditë e vetme që ai të mos më vizitoj mua dhe gruan time. Kur unë usëmura, ai e mori gruan time në shtëpinë e tij, ndërsa mua më solli në spital për trajtim. Kur e pyeta pse biri im po e përjeton gjithë këtë barë me ne, ai qeshej dhe më tha: "Ende e ndiej shijen e ëmbël të asaj karameleje në gojën time." Pejgamberi alayhis salam ka thënë: "Kush e përkëdhel kokën e jetimit dhe nuk e bën këtë vetëm se për hir të Allahut, do të ketë shpërblim për çdo qime floku që ka përkëdhelur me dorën e tij. Kush sillet mirë me jetimen apo jetimin që e ka nën për kujdesje, do të jemi së bashku në xhenet, sikur se këta dy gishta, duke bërë me shenjë gishtin tregues dhe atë të mesëm."